Atën, Emira Gavaza e Gashis dhe profesorin e sociologjisë, pra sociologun, jeton Brajshori. Përshëndetje, mirë se erdhët në A Live, kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Atëherë, ndoqëm edhe këtë material së bashku, pam të dhënat që dolën pra që mbi 2000 çifte janë shkurorzuar në vit, dhe tashmë numri pra në total është 4176 persona janë ndarë ose nga bashkëshorti ose nga bashkëshortja. Çfarë po ndodh në shoqërinë tonë që po shohim kaq shumë shkurorzime? Edhe është një fenomen që shumë shpesh në gjykata shohim çifte duke u shkurorzuar. Po, në realitet është një dukuri jo e mirë për shoqërinë tonë, për fatkeqësisht jemi duke u ballafaquar me situata të tilla dhe me një numër të madh të divorceve. Dhe dua ta shtoj edhe që këto statistika nuk janë kaq të larta vetëm në këtë vit. Kanë qenë edhe vazhdimisht edhe në vitin 2021, 2022 dhe po prinë përsëri edhe vitin 2023. Realisht janë një shkaqe janë të shumta dhe është një zinxhir kronologjik që në këto minuta të shkurtë do të mundohemi që bashkërisht edhe me profesorin sadokudo të ngrejmë pak shkaqet edhe të mundohemi të japim disa këshilla në mënyrë që të zvogëlohet ky numër i shkurorëzimeve kaq të shumta. Unë jam dëshmitare e shumë shkurorëzimeve dhe pikërisht edhe unë ndoshta vetë kam qenë ajo që ndonjëherë dhe i kam përfaqësuar palët të cilët janë divorcuar në gjykat, sepse është pjesë e profesionit tim, mirë po shkaqet janë nga më të ndryshme. Janë nga më të ndryshme të cilat do t'i elaborojmë shkurtimisht patjetër. Po, edhe këtu kisha pas dëshirë të kaloj të jetonë. Po, vetëm të cekut që këto janë statistika zyrtare që merret në gjykata, pra kur procesi divorcit ka përfunduar. Mirë po tek ne e dim që ka edhe shumë artesa të cilat bëhen pa kurorëzim. Dhe vetëm po thonë që ka edhe më shumë po, më qifte të cilat janë shkurorëzuar. Po, definitivisht është më i lartë numri. Shumë a shumë, për arsye se vetëm tani jemi vendisuar si shoqëri që do të shkojmë të kurorëzohem për arsye se shumica e kanë kryer kurorëzimin kur është dashur të fusim fëmijët në shkollë në mënyrë që mos të dalin fëmia jashtë martesor. Pa ekzistojnë shkaqe të ndryshme të cilat na çojnë të divorci, nga xhelozia, problemet socioekonomike. Jo kësh, po është një prej faktorëve relevant, për arsye se ka shumë faktorë. Është xhelozia, faktori socioekonomik, janë martesat e hershme, janë martesat, ne e dim se në shoqërinë tonë më herët, janë martuar, fejuar në djep, do me thonë, kur janë rritur dhe kam parë se jeta është pak sa më ndryshe. Nuk është që vetëm të shkoj në martes direkt, mirë po edhe kohët e fundit shihet edhe si indikacion, është edhe fuqizimi i femrës, edhe pse kjo po kesh kuptohet në shoqërinë tonë, jo femrave, jo është rritmenja, po dojnë divorcë me njëherë, po thjesht dikush donë me pas me bo karierë, dikush donë me pas një lifestyle më ndryshe, thjesht dëshiron me qenë vetë vetja. Edhe në momentin që e bën një gjë të tillë, atëherë nuk ke nevoj të dorësh as dhunën e burrit, ose familjes burrit, ose dikuj tjetër. Kjo po ashtu, na çon te ajo që në qofë se edhe femrës i ipet trashëgimia, mos me thonë grua, se shpesh po na kritikojmë, se po thonë një femër, se po thonë një grua, se janë disa ide të çuditshme të njerëzve që femër dhe mashkull i thotë kafshës, e për këtë arsye, po, është një farë elaborimi tjetër, mirë po, Amerikant male, female e shkruj, nuk e shone që është kënë problemi, se ne kapmi nga njëherë për disa gjërat e cilat nuk kanë relevancë dhe atë mbesemi. Mirë po në qofë se femra merë trashëgimi nga baba, atëherë ajo do me thonë pavarësi për femrën, është fuqizimi femrës. A me doni që konkretisht edhe fuqizimi i gruas që ju është bërë, po shkon drejtë të shkurorzimet, do me thonë, ose ta bëj pyetje në formën tjetër, të kush po që ndron problemi kryesor, të gruaja apo të buri që po shkojmë ka shumë kurorzime në këto kohë? Po, unë nuk do ta vlerësoj apo ta drejtoj theksin të kush është problemi kryesor tek meshkujt apo tek femrat. Një gjë mund ta them në plot kuptimin e fjalës që shumë shpesh në zyret e tona trokasin çiftet për pra për të divorcuar, ndoshta ndonjëherë për shkaqe të cilat nuk janë aq të rëndësishme për të shkurorzuar. Dhe fatkeqësisht unë këtë e shoh një mos përgjegjësi dhe një mos pjekuri, sikurse nga ana e mashkullit apo edhe nga ana e femrës. Prandaj të hysh në një martesë pa i ditur rolin e martesës, pa i ditur çfarë të drejta ke, por në të njëjtën kohë, pa i ditur që ti ke aty dhe përgjegjësi, nuk kupton që ti ndonjëherë nuk je e gatshme të jesh në atë martesë dhe ne gjithmonë mësohemi të drejtojmë pastaj gishtin karshi mashkullit në shumicën e kohës, karshi burrit, burri nuk po më kupton, nuk po më vlerëson, nuk po më respekton, nuk ka besim, janë gjëra të cilat pastaj unë do shta si femër nuk jam në gjendje të jap maksimumin tim brenda familjes dhe drejtoj gishtin më lehtë të tjetrit se sa të pranoj përgjegjësitë për veten. Kjo është fatkeqësisht ajo që neve si femra apo profesori që e ceki atë se neve na u ka rritur mendja. Unë konsideroj që nëse ne bëjmë këtu këto emisione mediale, ne duhet më para
të shohim realitetin. Dhe të themi realitetin ashtu si është dhe jo të ngrejmë gjithmonë zërin e emër të së drejtës që të bëjmë pastaj shkatrim të shoqërisë. Familja është celula e shoqërisë dhe prandaj shkaqet janë konsideroj më së shumti mos pjekuria, mos marrja e rolit të secilit person që takon brenda familjes dhe pastaj vjen te keqkuptimet e shumta të cilat përfundojnë me një divorc. Ja ndodh më shumë te martesat e ardhshme. Po, e mos pjekuria nga cila po al? Flakon e tregoj sinqerisht, me pasën kompetenca, nuk lejoj askund të martohet në moshën 25 vjeçare. Për arsye se llogaritë që dhe kjo periudha adoleshencës dikujt i zgjat deri në moshën 25 vjeç. Ne kemi martesa të hershme, me 17-18 vjeç. Momentin kur e ceki shumë mirë avokatja, do me thonë kur ishe përgjithsit që vinë, do të me punu ma shumë, përgjithsit tjera, vjen fëmija, mi siguru fëmijës, mira tjera, atëherë fillon problemi. Po në qofë se dhe ka probleme socioekonomike, atëherë është veçkullimi. Se gjithmonë ka mu fajsu, pse se bon në këto, pse kjo, pse dul kjo, jo ti faj, nuk ka fitus në këtë betej. Ma shkulli apo femra fajtor, nuk ka fitus, dhe me thonë. Mos pjekuria shjet nga të dyja palet, në qoftë se edhe lidhen martesat në kote hershme. Po, definitivisht, po. Se ne ngutemi ndo njëherë në vendimi edhe, ka qenë edhe mentaliteti ju ndoshta i ma hershme, për arsye se në qoftë se sa të ke bërë një frerë, ndosht me do mos mu martu me to. Kjo është edhe një fakt, dhe me thonë. Për arsye se je parajgjikuar nga të tjerët. Ne nuk jetojmë për vete, po jetojmë për të tjerët. Kjo është problemi. A ndikon ende të themi mentaliteti ka, ende patriarkal? Ka levizje pozitive, mirë po ende ka stagnim, për arsye se për me kalu nga një gjendje shoqërore, një periudhë tranzicioni, ne kemi qenë, kemi pas familje patriarkale, shoqëri patriarkale, konservatore. Do të shkoj një gjeneratë, për arsye se nuk mundemi ne me prit rezultate më brenda vitit. Dhe me thonë, unë do të punoj shumë me fëmijët e mi që mi pa rezultatet e fëmijët e tyre. Se ne po ngutemi. Mirë po, mungon edhe komunikimi shumë në familje mes prindërve dhe fëmijëve. Dhe me thonë, kjo çështje duhet ndryshoj. Duhet merrem me sa më shumë me fëmijë, sa janë të vegjël, ti ndëgjojmë hallet, problemet, ti zgjedhim bashkarisht në mënyrë që kur të rriten, i kuptojnë gjanat më ndryshe dhe janë më të lirë me folë me familjarët e tyre për probleme. Jo, ti injorojmë. Qartë, kësha pas dëshirë mira të lidhe edhe me raste që më herët e përmende që ndonjëherë për arsye banale edhe kërkuan çiftet të shkurorzohen, edhe lidhur këtu me të na tregosh ndoshta çfarë arsye banale janë ato. Po, patjetër. Unë shoh edhe një ndikim shumë të madh tek, domethënë, prindërit e burrit, por edhe tek kunatat, domethënë motrat e burrit. Kam shumë raste kur trokasim pranë zyre dhe i dëgjoj me shumë vëmendje për të hyrë të gjemat bazamentin ose shkoqet shumë të dhilla dhe në fund i kemi ato që unë nuk dua të jetoj më në bazë të planit se çfarë më imponon unë familja e burrit. Prandaj këtu janë pastaj një rol i shumë pesh të cilin duhet ta merr secili sa i takon në mënyrë që të mbahet një familje shëndosh. Duhet të jemi të vetëdijshëm edhe prindërit e bashkëshortit në momentin kur ai martohet, që ai tani është burr dhe vendos dhe merr vendime vetë për jetën e vet, por edhe për përgjegjësi që i takon. Pastaj kemi shumë raste në shoqërinë tonë që ende të themi përzihen edhe vjerit apo ndoshta motra dhe vëllezrit e burrit në familje, tash në familjen e ri. Jeta është kompromis, domethënë duhet me pas kompromis. Po, ju e bërët paraprakisht pyetjen se sa apo ndikon ende sistemi patriarkal. Nëse flasim për sistemin patriarkal dhe i lidhemi tek ideja e asaj se çfarë si që jemi pra në mentalitet ne, atër duhet ta dim që nuk ndryshon brenda vitit, e ndoshta duhet të jecim gjenerat pas gjeneratet dhe thuhet me sa dione që 5 gjenerata duhet të shkojnë për të filluar të ndryshon ato gjerat të cilët ne i bartim. Dhe kjo është shumë rëndësishme, po, në realitet ne kemi ende ndërhyrje tek enusja nga ana e vjerive edhe e kunatave dhe në këtë rast pastaj shifat edhe një fajtor i burrit i cili nuk është përgjegjës të përcaktoj rolin adekuat të gruas dhe të prindërve të tij. Pra, në këtë rast, në momentin kur gjendet një kompromis i përbashkët në këtë mes, as gruaja nuk do të largohet, sepse do të zgjidhen ato çështjet apo ai akumulimi emocional apo dha ato konflikte të cilat ndonjëherë ngritën. Por edhe një gjë dua të them. Konflikte kemi të gjithë, edhe ne këtu që jemi, sociologë, avokate apo ju, të gjithë kemi konflikte dhe nuk duhet në momentin e parë me njerëz të dalim të kërkojmë zgjidhje jashtë. Ne duhet të vëdësojmë që unë duhet të flas me bashkëshortin për atë se çfarë po ndjej dhe se çfarë kam dhe për cilin problem. Ne duhet të vëdësojmë që ndoshta edhe me vjerrit duhet ta gjejmë një kompromis, deri diku unë do të lëshoj pe dhe ata do të kuptojnë pe, të mos e shkatrojmë familjen. E qartë, po apo paragjykohen gjitha gratë ose pastaj edhe të gjykohen gjitha gratë të cilët marrin vendime të tilla për shkurorzim vetëse që kanë probleme të tilla.
A ju lihet faji gjithmonë grave, pra? Ja, ka. E mirë atë mirës është që me pas mundësi se cili me jetu shpit vetë. Për arsye se dhe konflikti mundet me qenë me i vogël. Mirë po, problemi është që ndoshta dhe burri nuk dëshiron me pas probleme me grua, mirë po i shtyrë nga rrethi, për arsye se egzistojnë disa fjalë të ne që i përdorin nane bob nuk gjenë, po gru gjenë ku dush. Ashtë kjo egoja jonë personale që kemë disa egoja pak të qudeqme. Dhe në këtë mënyrë, për kur zhjohesh, mundet me orderit e divorci. Kjo shkakton pasoja psikologjike të qifti, në qofë se ka fmi shkakton pasoja të fmit, dhe thjesht është shkatru jeta një qifti për shkak të tjerve. Ne do të mësohemi të jetojmë për veti, jo për të tjerët. Se cili prej neve, shumë i rëcik, avokatja. Gjdo kush që thëtë nuk ka probleme mes qiftit bashkëshortor, do me thonë që nuk është të tregu të vërtetën. Shumë e vërtetë. Jemi njerëz. Jemi njerëz. E duhet të ketë kompromise. Diçka, po normal. Jeta është kompromis. Vetë jeta është kompromis. Në këtë rast duke parë edhe gjithë këtë numër, këtë shifër të lartë të divorceve, edhe ndoshta arsyet edhe që ju si avokate i keni më së shpeshti në gjykat, kush po i bie që nuk po mund ta mbaj familjen? Cila pal? Ose të bëhet pjesë që të ketë mundësi të ketë kompromise, sepse gjithë jeta pra është kompromis, duhet të shoj pet dikush. Në këtë rast, kush është ai person ose cili nga qifti është ai më kokfort? Ok, unë mund të them një gjë ndoshta një përgjigje pak më ndryshe, do të orientoja në atë drejtim, që femrat janë ato që iniciojnë më së shumë të shkruarzimet, divorcet, vazhdimisht, do të thonë janë shumicën e rasteve femrat. Porse, pastaj, kush është fajtori, përsëri them që nuk mund të japim përgjegjësi as njërit, as tjetrit. Në emër të emancipimit, shumë shpesh e them, në emër të emancipimit të femrave dhe në emër të një të drejtë, nuk kemi të drejtë të shkatërrojmë një familje dhe të jashkelim të drejtat të fëmijëve. Dhe asësi, as një femër nuk duhet me njëherë të gjitha ato sfida ose problemet të cilat mund t'i ketë në familje, të trukas të kërkoj jashtë. Sepse ki përgjithsi pranë fëmijëve, si të mos në qofë se ki fëmijëve. Edhe nëse ka diçka të cilën një problemi cili nuk mund të zgjidhet? Po, dëgjo, tash jeta ka dhe barierat të cilat ndonjëherë janë të tejkalueshme, e ndonjëherë edhe të patejkalueshme. Unë sistematike s'tolerohet. Unë sistematike nuk tolerohet, ajo kuptohet, sepse ti do ta shkatrosh edhe fëmijën nëse i tolerosh dhunën. Mirë po, jo për çdo gjë të cilat ndoshta mund drejt të zgjidhësh. Unë e konsideroj që mund të zgjidhësh nëse fillon të zhvillohesh vetë si femër, por edhe mashkulli fillon të zhvillohet vetë si mashkull. Momentin kur fillohet dhe shtrohet dhe ulën një tavolinë një çift dhe komunikojnë, edhe aty do ta gjej zgjidhjen. Nëse nuk e kemi bedijen e komunikimit, para se me trokit në institucionet gjyqësore, kemi institucione kompetente ku mund të shkoj. Shko këshillohet një psikologë, shko merro me ndonjë terapi ku mund të japin terapi për zhvillim familjar. Është e fundit ajo kur trokasi që ta shkëpuses. Dua ta them edhe një gjë. Nuk është zgjidhje nëse vetëm divorcohemi. Do thonë, vazhdojnë një sëri pasojash të ndryshme, sikur se në aspektin ligjor të trashëgimisë, pasurore, procedurale që janë, por edhe aspektit psikologjik, e social, në shoqëri, të cilat janë të vështira pastaj të riparohen, ose asnjëherë nuk do të vinë deri në momentin që siç kanë qenë më përpara. Po ka pas shumë raste që edhe pas divorcit, do të thonë burri ka vrarë gruan, për shkak xhelozisë, pse po vazhdon jetën. Po vazhdon jetën normale. Do të thonë mos i cekim emra se janë raste të rënda, mirë, po ka raste të shumta që thjesht edhe pas divorcit mundosh të kesh kontrollin ndaj një personi. Unë do lirinë tënde personale, po ti s'ke drejt me pas lirinë tënde. E kjo është shumë e vështirë, edhe si sistem të manin i drejtësisë që ti bëjmë balë të redukurive negative, që të mos dodhe në që me të vërtit se cira grua të ndijet e lirë të vendosë për vetën e vetë, ashtu si që dhe të shiron të jetë jetën, mirë po në anën tjetër kemi par një ngritje, pra 10% më shumë ka dalur tek shkurorzimet komuna e Prizrenit. Në me të vërtit shumë interesante, sepse ishte në përgjindje shumë më lartë se komunet t sepse Emira edhe jeton vepron në Prizren. Vazhdimisht ka dalë me përqindje më të lartë Prizreni. Është e dhimbshme. Unë do ta theksoja që përgjithsinë kemi të gjithë. Përgjithësia sigurisht është e madhe tek personat të cilët kërkojnë shkurëzim, por përgjithsinë kemi të gjithë për të mbrojtur shoqërinë. Edhe unë si avokate mua më ka ndodhur paraprakisht të bërëm një bisedë me sociologun. Këtu më ka ndodhur që shumë raste të shkurëzimeve unë kam arritur që të mos i definoj me shkurërzim. Kanë ardhur për të trokitur në atë drejtim, mirë po, me disa konsulta, po, ti pajtoj dhe kam djerë
knatësinë dhe arritjen e karierës time aty në atë moment kur unë kam parë që kanë dalë si çift për të edukuar fëmijët të cilët i kam pas në mes. Përgjithsinë duhet ta marrim të gjithë në momentin ku ne të gjithë reflektojmë me atë se çfarë kemi, me atë çfarë kemi brenda vetës, me sistemin akademik dhe edukativ për t'i dhënë një këshill të mirë dikujt tjetër, ndoshta edhe sepse ndonjëherë akumulim emocional, ne inteligjencën emocionale ende nuk e kemi zhvilluar si duhet. Po flasim pra pasojat vin gjenerat pas gjenerat. Duhet të dim pak emocionet, të i menaxhojmë, të mos vim deri tek ato shkoqe sepse ndonjëherë mund të shkojmë dim ka profesionistë. Përveç që është qyteti shumë i bukur, ka profesionistë. Me të vërtetë mua më ngjalli kurrishtja të di se pse Prizreni. Prizreni shihet se qyteti më i bukur i Kosovës, edhe i cili ka me të vërtetë shumë turista, ka vizitë, domethënë mund të themi që edhe shoqëria atje është e emancipuar. Edhe disi çfarë kuptimi ka familja? A keni ndonjë ide sepse Prizreni apo po mbetet pikpyetje për të gjithë? Do shta paraqitet në atë se ka martesa miks për shkak se ka shumë pra kemi komunitete të ndryshme që jetojnë Prizren, dhe ndoshta një prej arsye mund të jetë edhe martesa miks mes komuniteteve ato. Më kuptimi i traditave, ndoshta, po, kulturave. Mundet me qenë edhe ajo, po, realisht, pastaj edhe Prizreni është i rrethuar me shumë fshatra, dhe lidhshmëria në anën e sociologut, siç e tha, janë shumë të mëdha. Dhe pastaj një botkuptim i mentalitetit që ti qytetar, ti katunor, është jashtëzakonisht vrasëse për një femër, në qoftë se është vetëm zonë gatshme. Edhe ky mentalitet që bën pastaj diskriminim. Ne nuk mund të quhemi këtu që të gjithë jemi qytetar, unë vetë di nga fshati Zhurrë dhe jam krenare dhe gjithmonë them unë jam fshatari, jam rrit aty dhe i mbajmë vlera ato çfarë mi ka dhënë fshati im. Po, dhe nuk toleroj unë pastaj për shembull të shtyrë me të diskriminohem në aspekt kësaj. Por pastaj dhe emancipimi qytetarëve dhe u theksua dhe shumë mirë se ekziston edhe të minoritetet të ndryshme. Edhe kur bëhet një përzimje, sigurisht që mentalitetet, bot kuptimet, vlerat, besimet janë të ndryshme dhe në momentin ku kemi ndryshim të madh, sigurisht që do të ketë edhe plasaritje më të mëdha. E qartë, më herët tajtë që keni pasur raste kur e keni pajtu një qeft. A ka raste të avokatëve të tillë që vetëse për përfitime materiale dëshirojnë të vazhdojnë në seanca gjyqësore atë rast? Fatkeqësisht, po. Një shumë raste të tilla. Fatkeqësisht po. Unë konsideroj se ana njerëzore, ana morale është përpara anës profesionale. Të fitoj vetëm para, për mua nuk është përmbushëse. Të fitoj të rregulloj një raport në familje dhe të shoh nesër një familje të shëndosh, e di që nesër mas nesër fëmia im do të jetë më i sigurt në jetën time. Është hak human. Është hak human. Unë përgëzoj për punën që ke bërë. Faleminderit, por në të njëjtën kohë e di që edhe siguria dhe për mua dhe për fëmijët e tonë do të jetë më e madhe nëse ne investojmë që të tjerët të jenë më të zhvilluar. Po përveç ka pasi jo një, po mbi 3-4 raste të cilat publikisht më kanë falendëruar dhe sot i shoh që janë bashkë. Bashkë të lumtur. Na vjen mirë, me të vërtetë një arritje shumë e lartë, po isha rikthyer një herë një pyetje tjetër, edhe sociologët pra brajshore 5 deri, domethënë janë vitet 5 deri në 9 martese, kur zakonisht ndodhë kërkesa për shkurorzim. Pra rreth 31% të raseve ka ndodhur për kërkes për shkurorzim gjatë vitit 5-9 martese. Problemet e para, për arsye se martesa në fillim është kogja e mbil kështu. Me thënë me gjithë popull. Gjithë shka ljullë, si shtë në popullë. Momentet kër fillojmë, të pjekemi, momentet kër vim fëmija, atëherë dalin problemet. Patë këtë se shtek ne statusi socioekonomik është i vogël. Mungon shtresa e mesme, ne shkojmë drejt një shoqërie me shtresë të varfër dhe shtresë të lartë. Pra, të gjithë nuk mundën të jenë shtresë të lartë. Shumica fatkeqësisht do të mbesim një shtresë të varfër. Momentin që nuk ka fuqi ekonomike në atë shtëpi, kanë marë problemet. Këto duhet të bëjmë e qënë fëmijën e ki të pediatri, duhet pare, duhet me blegjerat e tila. Mungon, e ratu e shetë që ka dalë edhe i thënë, shumë shifte kam pa që kam thënë, hej, pëmdoke që jemi gu, që jemi martu. Është dashtur që ti kryojmë disa kushte, ti kryojmë shkollë, të gjemë një vend pune, pse jemi ngutë. Edhe pe kresh fillon këtu grindja. Da me thënë, për atë arsye shumë, ka me du që është edhe numri maj malë për besë, 5 dhe 9 vite. Për arsye se, edhe rasisht, pas një fëmije, gjithmonë e ki presionin e tjerëve, bën edhe një fëmi, pa marë parasysh në qovë se që lëmë vajzë fatkeqësisht, duhet me bëgjë me domos një djallë. Nëse më duket se kanë ndryshu pak. Kanë ndryshu në kotë fundit. Kanë ndryshu në kotë fundit. Kanë ndryshu në kotë fundit. Unë i kam dy djemë, unë kam vujt me pas një vajzë. E shë, do më dhënë ka fillu të ndryshu në kotë fundit. Edhe ma shumë për shkak të gru së tem për arsye se është
vajza e vetme, dhe e theki nuk është ferun e as motër, as vajzë. Po, ka ndryshu, po besëm që në zonat rurale ju. E qartë. Në këtë rast, për fund, ndonjë këshillë për gjithë, se fatkeqësisht jemi duke u ardhur fundit edhe pse kjo vizitë po shkon shumë mirë, por një këshillë për gjithë ato çifte të cilat janë ndoshta të rinë në moshë dhe që po mendojnë të kenë një martesë, ndoshta gabime të cilat nuk do duhet t'i bënin, e ndonjë këshillë nga ju prej rasteve të cilat edhe keni hasur, qoftë në gjykata gjatë mbrojtjes apo qoftë në sociologji tamam. Shkollohuni. Shkollohuni mirë. Gjeni një vend pune, bashkjetoni, po mos u martoni në moshën 25 vjeçare. Që është këshilla jam. E kom pastaj një nëmpytje, mirë po e mira. Një nëmpytje po. Unë do t'ju drejtohesha në këtë mënyrë. Para prakisht, kur të mendoni mi hyme një lidhje, mundohoni të njef një personalitetin e personit me cilin mendoni të bashku të tonë mi jetën. Para prakisht, në momentin kur filloni me ndërtu një lidhje, hyni me energji 100% dhe fokusin t'ja drejtoni komplet ati personi. Dhe në momentin kur çdo herë do t'keni sfida edhe probleme, mundoni përsëri zgjidhjen ta krijoni aty mbrenda vetës. Vetëm atëherë kur i shtjerni të gjitha rrugët, të mundoni të kërkoni zgjidhje jashtë. Të zhvillohen, të edukohen, të arsimohen dhe mbi të gjitha të jenë të pjekur, por edhe të pavarësohen ekonomikisht në mënyrë që të mos jenë pastaj të pavarur sepse të gjitha shkaqet, kur ti je i pavarur, atëherë do të jesh i kontrolluar nga të tjerët. Ose ka. Në momentin kur je i kontrolluar nga të tjerët, ti nuk do të jesh vetvetja dhe nuk do të jesh në gjendje të mbashkëpunimit. Ose ka dhe martesat interesit flok. Pe dyon, të dyanshme. Shkurt, të lutem, sepse jemi keq me kohën. Bashkëtesa, pse thaj që duhet të bashkëtosh para të martesës? Se një personin më mirë. Po, ka mundësi pa bashkëtesë të dalësh me njëherë martesë ose të kesh përsëri martesë? Po mundet me qenë mirë po ko, normalisht që ko, me pas martesë suksesshme, mirë po në momentin që bashkëjeton me një person, ja din teket, ja din problemet, e një shumë mirë. A mo kjo bashkëtesë, a funksionon apo jo? Bashkëtesa me qenë vetëm mes shiftit, jo në familje, jo, sigurisht. Faleminderit edhe njëherë shumë për kohën që gjatë të jeshit në Allaj. Knaqësia edhe imja. Shikues të nderuar, po shkëputemi për ca çaste me një blog shkurtër marketingu dhe do kthehemi përsëri në studio.